Jam sot së bashku me sekretarin organizativ të Partisë Lirisë, zotin Artemis Peca, dëshmitari okular i dhunës kriminale dhe aktit terrorist të pashëmbullt që narkodrejtësia e Altin Dumdumanit konsumoi sot botërisht para të gjithë shqiptarëve, i cili dhe do i përgjigjet dhe pyetjeve tuaja për detajet e ndalimit të presidentit të Partisë Lirisë, dhe me avokatin e mirënjohur, antarën e kryesisë Partisë Lirisë, zotin Genc Gjokutaj. Sigurisht jemi këtu për të dënuar me ashpërsinë më të madhe këtë akt të pashëmbullt terrorist, të konsumuar nga Bin Ladeni në krye të SPAK-ut apo njërë ndryshe si Altin Dumdumani, që sot në bashkëpunim me forcat apo me kriminalet në uniform, më falni, të narkopolicis, kryen një nga krimet më të pashëmbullta në Republikën e Shqipërisë, duke rëmbyer njësoj si terroristët e Bin Ladenit, ish kryeministrin, ish kryetarin e kuvendit dhe ish presidentin e Republikës, zotin Ilir Meta, i cili, edhe pse me imunitet dhe gjoja në mbrojtje nga garda e Republikës, fatkeqësisht i tradhtuar edhe për tyre, u rrëmbye sot, si kundër e keni parë, nga 10 kriminel nën uniform, të cilët i paralajmëroi që nga ky moment e kanë personale me të gjithë shqiptarët e ndershëm, sepse për fat të keq kanë marrë përsipër një detyrë që vetëm bandit dhe kriminal mund ta bëjnë. Merren akoma është dhuna fizike që këta terrorist të Altin Dumanit dhe të narkopolicisë kanë ushtruar sot ndaj ish presidentit të Republikës, duke kënaqur sigurisht egon e krye banditit, e krye mafiozit, Edi Kristaq Rama, i faktuar botërisht si kryeministri i vetëm në botë, përjashto vendet apo republikat e bananeve, i cili ka pritur në zyrën e tij përfaqësuesit më të lartë të krimit të organizuar nga Sinaloa e deri te Ndrangheta. Akti i sotëm nuk është gjë tjetër vetëse një shpallje lufte ndaj opozitës, që nga ky moment dhe nga dita e sotme i ka dy nga drejtuesit e saj të ndaluar politikisht. Dhe duke qenë një akt lufte dhe pa diskutim te kalimi i çdo vije të kuqe, sigurisht që do të marrë pa mëshirë edhe përgjigjen e popullit opozitar, por sigurisht edhe të shqiptarve patriot dhe të ndershëm nga të katërta anët e botës, të cilët i përshëndes dhe i falenderoj për solidaritetin që kanë shprehur sot me presidentin e Partisë së Lirisë, sidomos vëzit tan apo bashkëpatriotët tan në rajon, dhe pa diskutim të gjithë ata shqiptarë të ndershëm të cilët janë nisur drejt Shqipërisë. Sigurisht kjo ishte një shprehje e një hakmarrje primitive të pushtetit kriminal të Edi Ramës, që nëpërmjet xhelatëve të tij në sistemin e drejtësisë kreu sot edhe aktin e fundit, duke arrestuar në mënyrë kriminale dhe banditeske liderin dhe presidentin në Partisë Lirisë, zotin Ilir Meta. Për fat të keq, të gjithë ata që mund të shpresonin apo kanë patur shpresë tek sukseset apo tek suksesi i reformës së drejtësi, sot besoj u bindem se në këtë vend nuk ka drejtësi. Kur ky akt kriminal në mes të ditës para qindra qytetarëve ndodh ndaj një ish presidenti i Republikës,
Imaginoni të dashur shqiptar se çdo të ndodh sot e në vijim me secilin prej jush, me çdo qytetar të pambrojtur. Kur lirit dhe të drejta themelore të njerëzit i cënohen një presidenti i Republikës me imunitet dhe që mbrohet dhe nga garda e Republikës, që çuditërisht në momentin e dalimit nuk ka qenë aty prezent, dhe jo, sigurisht, jo rastisht, atëhere, çdo shqiptar sot ndihet i kërcënuar. Kjo nuk është betejë personale dhe politike e Ilir Metës. Kjo është betejë e të gjithë shqiptarëve të ndershëm, që duan Ateun, që duan familjen, e duan kombin shqiptar. Ndaj Ilir Metës nuk ka asnjë akuzë të mbështetur mbi fakte dhe mbi prova. Nuk ka asnjë provë, asnjë dokument dhe asnjë dëshmi të vërtet që e implikon atë, qoftë edhe një fije floku, afere korruptive. Gjithçka ka të bëjë me një proces të inskenuar nga Edi Rama dhe të zbatuar nga xhelati i tij në krye të SPAK-ut, kësaj strukture terroriste, që i meriton fjalën terroriste, sepse arsyeja e vetëm, apo akuzat në thonjëzat e vetme, për të cilat Ilir Meta është ndaluar sot, janë këto që unë po ju rendisht kur t'i mbish më poshtë. Është mbrojtja e interesit kombëtar, mbrojtja e çështjes së Kosovës, dhe ju e dini betejën që presidenti Meta ka bërë për t'i dhënë fund skenarit ogurzi të ndryshimit të kufive të Kosovës. Është betejë e tij e jashtëzakonshme për mbrojtjen e çështjes së detit. Dhe këtu keni një dëshmitar okular, po besoj të rrosërojmë këtë çështje në vijim, se çfarë tradhtie kombëtare ka bërë Edi Rama me Lulëzim Bashën për çështjen e detit. Këto dhe sigurisht lufta e tij kundër internacionales së surrogacisë të përfaqësuar nga plakushi miliarder George Soros, që nuk mund ta bëj dot çorap Shqipërin. Edi Rama do të marrë përgjigjen më shëmbullore nga shqiptarët e ndershëm dhe patriot nga të katërta anët e botës. Për këtë ju garantoj përfshi edhe veglat e tyre në këtë sistem të kapur drejtësie, që rëmben ditëm në mes të Tiranës ish presidentin e Republikës. Ata bandit nën uniform e përsëris që kanë guxuar të ngrenë dorë mbi presidentin e Partisë Lirisë, të jenë të sigur që ai grusht do t'i bjerë kokës shumë shpejt. Ne jemi duke identifikuar të gjithë grupin terrorist, gjithë skuadrën terroriste që ka marrë pjesë sot në këtë aksion terrorist, dhe do jo faktojmë me prova lidhjet e tyre me grupet më të rrezikshme kriminale. Do i nxjerrim me foto dhe me emra, që ta dinë gjithë shqiptarët se kush janë këta terrorist që dhënuan sot presidentin e Partisë Lirisë dhe sekretarin organizativ, zotin Artemis Peca.